Shiko, ne e kemi zemrën e madhe ne Morgata. Zotri Cani, duke pas pak pore, na e kena më të vogël. Është shumë interesant. Unë kam përcjell më shumë vëmendje për shembull takimet e partive politike që janë mbajtur në Gjermani. Jo i keni parë ato fotografimet, ato tollovit e organizuara në përtubime të disa partive politike. Unë në qëllim nuk dua të flas tepër me emra dhe mbiemra dhe me vende. Mirë, po them drejtën, për mendimin tim, tubimin më të organizuar deri tani ka pasur në Stuttgart një parti që nuk është Lëvizja Vetëvendosi. Prandaj Kush ishte? Kush ishte Bari? Partia Demokratike e Kosovës e ka pasur përfundimisht takimin më të madh që ka organizuar në Stuttgart. Unë kam qenë edhe vetë në Köln, kam qenë edhe vetë në tubimet që janë mbajtur të Lëvizjes Vetëvendosi, po them, janë tubime jashtëzakonisht interesante, janë tubime me plot emocione.